Shkolla Hajreddin Haxhiraj në fshatin Kërkov, në të cilën do të mësojnë 30 nxënës, të arsimit 9 vjeçar rrezikon të shembet. Muret e rrëzuara, xhamat e thyer mes lagështirës dhe pa ujë të pishëm. Kjo është pamja e një prej shkollave vetëm 12 kilometra larg bashkisë së Vlorës. Banorët tonë se kanë frikë që të veshjet e tyre t'i dërgojnë në ambiente të tilla. Kurse janë të keqia bën apo të futet shkollë, është të merr. Është merr i madh. Ka lagështirë. Ka shumë lagështirë, janë thyer xhamat, janë gjitha portat, banka, gjitha janë të gjitha, janë të keqia brenda. Mësohet në këto kushte si e koncepton? Po, me atë kush që janë ato, s'mësohesh dot fare. Nuk mëson dot. Aty kur është ftohtë, s'mëson dot, është i ftohtë vendi. Janë ftohtë, ftohen fëmijët. Nuk kanë, ka raste që s'mbinë edhe mësuesit fare. Banorët tregojnë se shkolla është në këtë gjendje prej shumë vitesh. Në vitin 2002 u bë një investim i fundit në këtë shkollë nga një fondacion italian. Problematikat e shkollës sipas banorëve i kanë detyruar nxënësit ta braktisin fshatin për të shkuar drejt Vlorës, ndërkohë që 30 nxënës të moshave të ndryshme tashmë mësojnë të grupuara në dy klasa. Ku ka filluar demokracia kjo punë, ku ka ngelur kjo? Shikojmë po, rikonstruktuar për ehtë fundit 2002-shit. Po, po, atë në është bërë. Është viti fundit që është vendosur? Po, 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 po. Është vendosur më dorë në vitet e... Jo, jo, dërda shi jo. Shikuar se nuk mësojnë. Shikë vajza ime, që e kam qërë në shkollë që në nëndjeqare, në Teri Lindja. Në Vlorë? Po, po. Nuk mësojnë do të në këpër? Po, jo, pa se me, jo. Si do mësojnë ato kushte, ja mësoj ma, si do mësojnë ato kushte. Por shkollimin nxënësve në qytet ka shtuar koston e tyre financiare, teksa kërkesat e banorëve të ngrituar tek Bashkia e Vlorës dhe deputetët e zonës ndër vite kanë mbetur pas zgjidhje. Në vend, në Vlorë, në Vlorë, me fugonin e fshatit. Çka kush është shtesë? Ato i paguën xhep, i detyrojmë unë atij të sot të fugon, ja japun parat atij. Jo shtesë, shtetë, asgjë shep shteti. Po keni kërkuar ndonjëherë ndryrje jo vetëm për shkollën, për rrugën, ndriçimin, ujin? Na kanë thënë në gusht, në datën 20 gusht ta do bëhet rruga e Kurkovës, edhe si përfundim nuk u bë. 20 gusht të këtij viti. Këtë viti që u futëm na 1022 do bëhet. Si përfundim na gënjyen, po na bajmë me mashtrim, jemi që në 2013 nuk po bëhet asgjë. Mungesa e infrastrukturës rrugore, ujit të pishëm, vendeve të punës dhe sigurisht institucioneve arsimore ka bërë që Kërkova të braktiset jo vetëm nga nxënësit, por edhe nga të rinj, duke u përgjysmuar popullsia e saj gjatë këtij 10 vjeçari.